Jebe kanje, da te prijatelje te špijete še. Paša vi. Kaj se si je predričve, ne geminere kaj si či jomirijal me na zune sat në familin ton. Lejore që e sparet në emër të familisë, se në veçan ti, në emër të kandidatve, prindve, nunave, nëneshave, katekistave, kjo përshëndesit të jetëm, mirë se këni ardhur në mesin tonë, të jakë brajder të rëkishën të një parë. Here.
Такое ты подой на земля, то там шпит и шек. И на дорогу восемь, ты еми и пара езды, ты шпита, ты учил, ты езу Христу, соты кровь. И цели, которые я должен на дно, не башки на шпит, не шайфи, и дешки, и шек. Neprofușate geura, ai mie cușim, me prind nevoira e cieta, șpirtin ma patrim. Gote, me poși plot e pe plot. Ilele, meresia, tot me pețilin, ne te cieta dite, dite sime, tot pe noi, ne ștepin, e zote, Teresa, ti jem gjalli. Në shkërëmim, është që lukë me mëllën. Dhe zim për letër së farë të shërketit apostol. Por të dashë, qëfarë në të rje veç, në qoqësit të në shkuar pësëm ka tuat, jeni të dërushën, forse, është krejtë si së ndushë, nëse nuk duke bërë mirë pisoni dhe me dures i varni të vështira. Kjo është tjerë para hytë. Për një me, për këtë edhe që thirur, sepse edhe Krishti pësoj për ju, duke ju lenë shemëj që edhe ju të ndiqë një drume të tia. Ai që më kapë nuk bëri dhe në busë të tia nuk i gjithë të një. Ai që i fërë nuk hapë mere në fërje dhe isa duar nuk kërcënore. Për janë në shonë që është e vetë ati që të kërëve të nëzi. Ajna të për një vetë i morin një durin e kryqin për ka të tona që të deko për më kalë të jetojnë për të nëzi, me vërage për të cilë të jeni shëruar. Ishit po si dele të tretëra për të një këtë të varju i rojësi i shpitrave tua. Fjallë e Zotit. Kërcen brenda, aj është bjellës dhe cukë. Aj që hynë në përder, aj është bariu i deleve. Unë jam lera dhe dhebre. Dhe gjitha ta që erdhe në parabejet, jam bjellës dhe cukë. Përse delet nuk i të gjurë. Unë jam lera. Po shënë në për mua, dhe të shëmpohen. Dhe të fy, e dhe të darë dhe dhe të qenë klosë. Bjellës e së vjetë për tjetër, por për të bjellën. Për të prejë dhe për të bërë tonë. Unë erda që dele të kënë jetën e të kënë në plëtsi. Fjala e Zotit, Fjali Gjalli a që ju sot të bëjë një hap të rëndësishëm dhe jetën shumë të rëndësishëm. Ujtu më tjarë të i përshë të famëshëm, Amerikanë predikatarit të famëshëm, Fulton Sheen, cilë edhe në momente shumë të kështira dhe moshën e shtërë të ti, kërë pyjtën të të bërë po asë të bërë të mi. Duke ju parë, gjithë këtë nëmër në këtë këtë. Por e këtë të këtë pa këllapa ju shumë gjatë në në dytë i jave në përjetive të mija. Unë kujtu dhe mu dhe në menin time e përsërita
kosot sajnje, tepe njeri tepe. Së dy javë, jo vetëm të shmitar, për kam pas fatin e privilegjë me bashkë me shumë me Papën Francesco në Romë, se bashku me qindra i përshvejve tjerë nga tërë boka, me rastin e shëjtërimit, kanonizimit, të shëndë të shtima, shëndë që më. Sigurisht për rëthanat e tukëna. Shumë modeste, pas një jape, ma pak se njëra. Të shtunën rrata, shumërume dhe kishin, që se jam unë informum, është kisha e parë në pot, që ju kushtu e shëndë që më parë të dy. A të zbëra, në periferit të Ferraris, kam së bazore, për një matë mirë, dhe janë sistemon stabilizu në rëthinat të Ferraris. Dhe sëtë, pra, një masin, gjirëm këto sigurisht, që përbanë një zëtë ljumë që jene antarë të kësa e kishën, që më të vërtet në të rohë një. Dhe që i këni dhamë jemë, jashtë të kunisht të bukë, një imash shumë të bukë, këti komuniteti e që jashtë shumë, e me andi e kishojë, e vendin për ka vini jo e bukë, dhe zëjtë, dhe rritë, dhe reja, që janë shpresa e kishës, të kunike, shumë të bukë, dhe tjene kërësurë që vajtë të rindreja. Kur të në përdojë të kërëri me një pjesë të shkurë të shkurë të shkurë të nga që gjurë në këta. Në grami e rritës të një qarë së ti, Jezusi duke po sfarë në kësë e një mëshqyën e madhe nga zhjetë, që me zërinë dhe të dhe apostin, se shumërin e e të do nga lina të bisetit një të dhe. Êshtë përshkëri i me një mëshqyën që i dhe një muzikëshë, që shpallin patrin, si muzikëshë në marit dhe të arbin, ta kulturin, se si njës ashtë të tjeshtë, e të bashku, ishin gjenje të tregoni një guzim të tijë dhe të veroni kontërshtime të vujtje e përësë dhe të amen një sot një të rritë të rritë. Në sakramentit e krizmi, aja është dashur dhe të apsuar të duhë më të papërësit. Shpirët i shenjë papër me kuptimin e asaj që hyrë ka realizuar në Krishtin për botë, në shqytë në thëllësi të fejtës për që juan mrekulit e shqytëpire dhe në lapsën drajë të trejtë të jetonë. Në gjarje si kusë ajo. Se ljudem që në kamë. Në kati, si tjetoni në rini të vijet e këtë. O bili e mojë. A o bili mojë nga shmimeve të skesis që të mos i urbisë të rrëve në kapë. O bili e mojë. A i bili mojë djallit, autorit dhe shkaktarit të në kapë. O bili e mojë. A besurin në gërë, ati dhe gjithë pushtetëshem, kryu si në sjeve të këtokës. A besurin në Jezu Krishti, një lindurit biri e ti, sotin tokë, që leo për i marijës vizën, Desja u vërdos, unë gjallës të ndekulli dhe e për një të djatë të një atë. Besaj, besaj. Kjo është feja jonë, kjo është feja kishë, është nërë për nërë të të shmujem në Jezu Krishtin, Zotin tonë. Amen. A i cili në dashurinë e vetë, ka rilindu në jetën e pasosë, dhe për njëmë të pakëzimin, dhe i ka thirë të venë pjestarë të familjës ti, ku Allah që të një shkirtin shemë, që të përforcojnë në pegatim të dëratër të ti. Njërën të zmore, i vefë të sështë të gjashën të Krishti, një të vetën një bërë një.
Hyri i gjithë të shtetëshëm, Ati i Zotit tonë Jezu Krishti. Ti që ke vindur, tërë tri e dreja, të turë, me ujë dhe me shpirë të shenjë, duke liruar nga më katin, ndikojnë një darë shpirtin tënë të shenjë në kruz. Shpirtin e udhisë të kuptimë, shpirtin e këshirës të forcës, shpirtin e dijes e të kërshpirtrisë. E mbushi me shpirtin e frikës sa të të shenjë, në për Krishtin dhe Zotin tonë. Thank you.
Christ, what the fuck is that? Thank you.
Nikolas Grubin, the British Beautiful Shack, here, watching the Musek is egy döntő, és küldik sejtsz, hogy ez a zsitta kutói, de több kutói, hogy a De most tárgy után, most én az járvány, és küldik sejtsz, és a bőrűn száma miatt, ilyen lesz nincs. Csit, For the church that we as the body of Christ may remain faithful apostles and proclaim the good news to the entire world, let us pray to the Lord. Parents, teachers, and all those who tirelessly lead souls closer to Christ, that the Lord blesses them for their generosity in this life and the everlasting life, let us pray to the Lord. Я перепопула тон ваш за меш квітен шайн, а цілий наш мрида сочла таке чар за духове. Mothers, grandmothers, and godmothers, and all those women who nurture and care for us, let us pray to the Lord. The children to plant. Yebi Pasin became the Dashavin Tande, she demonstrated the Christian Sultan. Sepse me fituarën me kakit e rinë këmpët marë në dhvini, e në Krishtin në atipër të rinë jetë.
for you. She's looking for your privilege. I përsëlinje së rejëve dhe kam shumë, që do të dërën dhe për ju dhe për shumë pjesë për falin e kamë. Dojnë të përpitinje. Misë e për falin e që në rejove të qëndrojnë të amteje të shërbim ty, po pjute vjene të përgjënë, që shpirët i shajnë në bashkojnë një të të vetë, të gjithë dhe që po marrën Jezu në korpër e shërbë të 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 Në për Krishtin, e me Krishtin dhe me me Krishtin. Kjo Krishtin pushteqen, në bashkin me shpirtin shërekurve.
Hold on.